Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, është ky emisioni debatues punësimi në sektorin publik, ku do të diskutojmë për mënyrën e punësimit të qytetarëve të ferizajt në sektorin publik, problemet e raportuara nga qytetarët, si dhe për alternativat e mundshme që të minimizohen apo eliminohen padrejtësitë në konkurse publike. Për këtë temë në studio kemi të ftuar Amir Rexhepin, këshilltari i Kuvendit Komunal në Ferizaj, nga radha televizive vendosje, me përvojë të punës në sistemin arsimor, si dhe Djell Haxhimusen, monitorues nga organizata joqeveritare INPO. I kemi bërë ftesë edhe kabinetit të kryetarit të komunës së Ferizajt, që të dërgojë një përfaqësues në këtë debat, mirë po deri në këto momente nuk kemi marrë ndonjë përgjigje nga ky institucion. Ky debat është pjesë e projektit Media për të gjithë i përkrahur nga Qeveria Britanike, Këshilli Britanik dhe Rrjeti Ballkanik për Gazetari Hulumtuesje Bern. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në studio. Si e vlerësoni procesin e punësimit të qytetarëve në sistemin publik të Ferizajt? Si është sot sistemi cilat janë vështrimet e juaja, zotë Rexhepi? Faleminderit, Visara, po ndoj mendimin tim me ju nëse e shikojmë këtë periudhën e qeverisjes së PDK-s edhe 4 vitet e kaluara dhe tash si kanë fillu, mendoj që dëshmia më e mirë se si kanë qeverisë edhe me organizimin e konkurseve është mos pjesëmarrja e tyre sonte në debatin e organizuar nga TVTema. Nëse i shohim se si organizohen konkurset që organizohen shumë pak, shpallën shumë pak, sidomos në drejtorinë e arsimit, zakonisht punëtorët arsimor dërgohen me rekomandime, e rekomandimin udhëzimi administrativ nuk e njeh, pra duhet me u përgatit konkursi, me u shpallë, pastaj me u përzgjedh punëtorët arsimor. Dhe deri tani kemi po shumë pa konkurse që ka shpallur drejtoria arsimit dhe këto u është bën pa drejtësi shumë të diplomuarve të cilët në vazhdimësi gjatë ditës neve na kontaktojnë dhe na shprehin shqetësimet e tyre se si komuna e Ferizajt përkatësisht drejtoria arsimit nuk i shpall konkurset për lëndët e caktuara, vetëm angazhon punëtor arsimor me rekomandime. Djell, ju si shini si organizat, nështëta nuk jeni direkt të involvuar në monitorimin e konkurset publik, për me gjithat nuk po shifët një transparencë e nivelit duhur nga institucionet komunale edhe nga institucionet tjera, mirë po posa qëresh nga institucionet komunale apo bordet, apo komisionet të cilat e bëjnë vlerësimin e punësimit publik, si shihni transparencën në këtë drejtim? Ok, faleminderit për ftesën, Visar. Atëherë ne si organizat monitorojmë disa komuna në Republikën e Kosovës edhe kjo pjesa e punësimeve njerit, rekrutimeve të ndryshme cilat bëhen prej komunave shumë shqetësuese. Për arsye se me ligjin për veçeverisje lokale dhe ligjin e punës, mirë po edhe për ligjin e shërbyzëve civil, janë të caktuara pozitat për cilat duhet të jenë staf politik, mirë po është të caktuara edhe mandati ty nësa dhe tjetë. Në shumicën e komunave kemi komunat cilët angazhojnë, hapin konkurse, mirë po ato paraprakisht janë të ndara për ose aktivist, ose le të themi militant të ndonjë partije. Pa ndonjë dallim, gjitha komunat e bajnë një veprim të tillë. Shqetësuese është mos transparenca në procesin e le të themi intervistimit të kandidatëve. Zakonisht në pjesën e me shkrim, do me thonë provimit, me shkrim le të themë kështu, respektivisht më mirë me thënë në pjesën e parë të rekrutimit, atëherë aty nuk ka shumë hapsirë për manipulime, mirë po, në pjesën e ku bëhet intervistimi, aty është një pjesë më e madhe dhe manipulimet më të mëdha ndodhen aty. Në atë cikël është një transparencë shumë e vogël, me thonë ndoshta fare. Po mirë, cilat janë arsyet që kanë sjellur deri te ky politizim në punësim? A do të ndryshime sistemore nëse kemi, po e zëm, një bord politik që e cakton komisionin versus? A sështë këj vetëm me njëherë një konflikt interesi që nuk do më thënë që do tjetë pa tjetër profesional?
nëse është një bord politik, por nëse është kryetare komunës ose një ose drejtoria e arsimit, nëse cakton një komision vlerësues apo një komision intervistues. Ka gjasa që të bëhet ndryshime në përbërjen e këtyre komisioneve në mënyrë që depolitizohet disi kjo punë. Cilat janë arsyet që po është politizuar shumë? A është mungesa e funksionimit të organeve mbikëqyrëse, sundimi ligjit, frika njerëzve me folë? Cilat janë komponentet që e kanë sjellë këtë situatë kaq shumë politizuar në sektorin publik? Gjell. Okay. Atëherë, arsyeja pse unë mendoj që është një politizim kaq i madh i sektorit, do më thonë punësimeve në sektorin publik, është për arsye se ne e dim pa punësinë e madhe në cilën gjendet vendi jonë, edhe të gjithë, do më thonë është një begati nëse ti arrin me gjithë një vend punës. Edhe këtë gjo partitë politike e shfrytëzojnë për nevojat e tyne. Mirë po arsyeja pse nuk po bëhet depolitizimi i komisioneve, është mës funksionimi ose mës efikasiteti i mirë i institucioneve ndjekse penale e prokurorisë, gjyqësisë. Kemi ankesat shumëta, kemi gjobat shumëta, mirë po të njëjtat përfundojnë vetëm me gjoba ose nuk ka në lethemi një verdikt final nga gjykata ose një njësim serios nga prokuroria sa i përket manipulimeve të ndryshme në punësimin në sektorin publik. Pra dhe sankcionot nuk mire si seriosisht, apo je? Në kësha dosht mendoj që zakonisht kryetarët gjatë fushatës japin premtime ndryshme. Njëra nga ato premtimet janë edhe punësimet në sektorin e arsimit në këtë rast. Dhe e përmende komisionit, po zakonisht komisionet formohen me njerëz të përzgjedhur nga drejtëria e arsimit. Dhe me thonë që kryesisht janë njerëz të tyre edhe ka vetëm është një përqim i vullnetit të drejtorit me disa njerëz tjerë. Drejtori e caktan në komisionin intervistues dhe ata antarët të komisionit zakonisht janë njerëz të afër të drejtorit. Dhe këtë kemi po dhe një lajmë që e ka shfoqër televizionit Tema, se si të rinje, dhe më honë, i kanë bërë publike ato incizime që kanë qenë, se si funksionon drejtëria e arsimit në Ferizaj. Mirë, a i shdo shtë të reagoj, dim që në rastin e Lironit dhe Lirona Krasniqit ka qenë publik, është bërë, është një mostër, një shembull shumë i mirë se sa keq është situata me interferimin e politikës në punësimin publik. Mirë, po a shihni ju defekt edhe të sistemit mbikëqyrës në këtë rast? Po ne mendojmë që inspektorati i punës duhet të jetë më aktiv, po unë inkurajoj gjithë ata 33-at që nuk përzgjidhen që ankesat e tyre t'i bojnë publike, jo të përfundan një ankesë të drejtori arsimit, dhe përfundan me aqë, dhe mund duhet të ndjekën instanca tjera, për shumë në inspektorati i arsimit, inspektorati i punës, që inspektorati i arsimit në Ferizaj bën një punë shumë vogël me pak isha ata inspektorin në teren duke me shku që... Cili do t'ishte motivi atyre ankuzve nëse nuk ka funksionim të organeve mbikëqyrëse edhe ata ndëshkuhen për ngritjen e zërit? Po nështë kjo është... Këtë rast edhe Lirona dhe Lirona që janë ndëshkuhur me mos punësim, vetëm për shkak se kanë ngritur zonë. Nështë kjo është arsyeja pse shumica prej tyre hezitojnë që me u ankojnë në instancat tjera. Për shkak që ju thojnë që përshar që nëse ju ankojnë do të pësani, dhe nuk do të mund të përzilëni asë njëherë, dhe më thonë, nuk do të mund të hynin punë asë njëherë. A ka këtu hapsirë për reagimet prokurorisë? Po me rejtë që prokuroria i shdo është të reagoj edhe në rastin e Lironës dhe Lironit, dhe thonë, po dhe në rastet tjera, sepse gjdo të ditu bëndë pa drejtësi shumë të rinjëve që aplikojnë në konkursën ndryshme, jo vetëm në konkursën e arsimit. E kemi punësimit e Karitasit, pa kur farë kriteri punësohë njerës aty. Dhe nuk e dim që farë kualifikimi kanë ata njerës, a është kualifikimi adekuat që ata të kryjnë një shërbim shëndërësor të amorim shambull. Dhe në prokuroria dhe duhet të ahetojnë të kontratën e Karitasit, të cila i ka të kaluar gjitha normat. Dhe më ndështë në shku një kontratë për 120 punëtore, sot dhe në dykon bi 500 punëtore të angazhuar për mes Karitas Kosovës. E këta punëtore, për shambull, që 7 muaj nuk janë paguar nga komuna e Ferizaj.
Să më lehot, dhe kisha bërë një ndërlidhje. Është e paraporë, ka qenë një ndryshim i uzimit administrativ lidhur me çështjen e tenderëve apo financimin të OEQ-ve. A mendoni se është bë aty, është ka qenë transparente me lidhur me kontratën me fjalë që po diskuton? Për kontratën në fjalë nuk është që kam shumë, kemi bërë domethënë raportime të ndryshme nëse organizat, mm-hmm. Por po mendoj se nuk i kam informacionet e duhura që ka isha ndërlidhur me zotrin Amirin, është pjesa që vërejt një tendence e komunave që me shfrytzua në zyrën e prokurimit, me shfrytzu tendert, që me punësu punëtor prej tenderve. Dhe me thonë, në kone e fundit, kem pas në vitin e kaluan në janar, komuna e Ferizajt, pas reagimit tempos e ka, do më thonë... Tenderi për shërbimit e veçanta, po, po, ka qenë pjesë... 750 njërë. Po, ashtu, do më thonë, pas reagimit tempos e ka ndërprej kontratën me marveshje me operatorin ekonomik, mirë po e kemi edhe rastin... A, ka qenë një të palishtë, po? Po, për atë arsye edhe është ndërprej. Po, mirë, a mjafton vetëm të ndërprej, apo duhet edhe të hetohet se si erdhi deri te ajo kontratë? Po, besoj që është institucionet ndjekse penale duhet të bëjnë edhe një hetim se si ka ardhur dhe cilat janë ata persona të cilët e kanë shtyja atë kontratë. Po, mirë, po, ishte reagimi juaj me siguri e kontratë do të funksionalizojë edhe sot do të ishte në fuqi. Besoj që po. Mirë, po, esenca është që rrit një tendencë e komunave që përmes prokurimit publik dëshirojnë të punësojnë punëtor. Kem javën e kaluar, kem pas dy reagimeve të organizatës tonë, komuna e Gjilanit e kanë anuluar tenderin ku kanë kanë planifikuar me i punësu mbi 72 punëtor. Është ngjashme me këtë Ferizajt? Është thuajse e ngjashme. Domethënë kanë pas me qenë disa punëtor me rrugë caktuar, me numër, do më thonë, gjithë punëtorët kanë qenë të zgjedhur, mirë po kjo është edhe në kundërshtim me ligjin për prokurimin publik, për arsye se për mes proceseve të prokurimit nuk mund të bëhet rekrutimi i punëtorëve. Mund të angazhuan konsulent me një periudhë. Është edhe rekomandimi i KRPP-s për këtë çështje, që duhet, cilat janë kriteret kur duhet të bëhet një punësim i një apo një angazhim i konsulentit profesional. Mund bëhet një angazhim i një punëtori në një kohë. Ka pasur komuna e Prizrenit, nëse zgaboi vjet, po edhe ata kanë anuluar, mos e di. Ka pasur edhe komuna e Prizrenit, nuk kam informata sakt për komunën e Prizrenit, e kanë ndaluar, ka pasur edhe komuna e Prishtinës. Komuna e Ferizajt, komuna e Gjilanit i kanë anuluar. Shpresojmë që nuk e përdorin të komunat tjera këto si praktik, nga se nuk është në lethemi e leqme, mirë po dhe nuk ka barazi ose edhe nuk ka konkurencë midis punëtorve që atë vend pune ta e merë në dikush i cili me dëvërtet gëzën veti, profesionale apo kuta dijone, mirë po e jo vetëm libreza partijake. Zotëri Gjepi, pse ndodh që kandidatët që konkurojnë në konkurs për punësim publik, qoftë në arsim ose në shëndetësi, kur dalin nga testi me shkrim, kur të shkojnë në shtëpi, thojnë se ishte konkursi i bom për këtë, kë ka më punësu ose kjo ka më punësu. Pse nuk flasin ata njerës publikisht? Unë nuk mund t'i di arsyet e tyre, sigurisht që ata ndoshta morën nga një premtim prej drejtorit që në konkursin e arshëm do të angazhoheni ju, ndoshta kjo është arsyeja. E thash, shumë prej tyre hezitojnë, edhe paraprakisht tek ne pëndon një praktike keqe, dihen njerëz se kush do të punësohet për shembull, kush do të angazhohet në filan lëndën ta marrin për shembull, në lëndën e historisë, komo angazhuf filan profesori. Mohon kjo është një e keqe që duhet të ndalet. Fundja militantët nuk janë që të dërgohen në sektorin e arsimit. Mundet... Ashtë kjo arsyeja që kemi këtë gjendje në arsim edhe me këto rezultatet arsimit? Arsimin e Ferizaj është jashtëzakonisht i politizuar, duke filluar prej drejtorëve të shkollave. Kemi pasur një konferencë për media, për televizionin tema. Shumica drejtorëve janë të PDK-s. Unë këto e thaj me shumë përgjësi. Do shta kryetarin burë, sepse i ka realizua të premtimet e ti, ka shi këtyre individve, mirë po kjo, mendoj që nuk të duhet ndatë në komunën tënë. Agim Aliu ka fitu 62%, ka fitu me idenë që ka punu mirë, me thonë, me atë
vot ka ardhë, e, nuk është në pozicioni që duhet t'i favorizoj njerëz. Unë kam këtë kërkesë nga ai. Ka posër edhe tash në mandatin e ri favorizime nga drejtarët e drejtërive përkatëse që më punësu njerëz të afërm familjarë të drejtarëve të drejtërisë në komunën e Ferizajt, s'pe përmend emrin. Mirë po, mendoj që Akim Aliu du të këndelet, nuk du të vazhdojt praktika e njejt. E thash për shkak që ka fitu të gjatë 2%, nuk du të mi favorizu njejt, du të i trajtoj gjithë qytetarët e Ferizajt të barabart, gjithë aplikantët të barabart. Jo dihet para prakisht se kush ku me u punësu në një pozitë të caktuar. Mirë, shumë efikas në ka dollë në nënkryetari komunës e Ferizajt dje me një postim që pam në media se kishte punësuar disa mbi 90 vetë, apo në për 20 ditë punë. Cilë është komenti ju e? Sa i përket statusit në nënkryetarit, do me thoni, ne si organizatë rezervohemi për komentimeve, dhe veprimeve po, të nënkryetarve. Mirë po, është faqe e shkeles, faqe e hapën e shkeles së ligjit? Po, ajo është një shkeles e hapën, nuk dhjetë në qëfar procesi janë rekrutu ata, mbi cilat baza, mbi cilat vetit të tyre profesionale, ata janë pranun ato punë. Ajo veç ka qenë një statusun se pas që brenda 2 muajve kemi punësuar në mbi 9 persona. 20 në punë të... A? Bre 20 ditësh. Në 20 ditësh, okej. Në punë 4 ore, po, po. Ose është hapur konkursi, ose është hapur, sa është hapur konkursi për ato pozita. Nëse është staf politik, atëherë ajo është diçka krejt tjetër. Po, dhe numri i stafit politik është i kufizuar. Do të thonë nuk mundën 9 persona të punësojnë nën kryetari për komunitete, i cili ndyshohet që dikur ishte i akuzuar edhe emërohet nën kryetari komunës së Ferizajt. Në këtë përdorim. Ju përmendët më herët se nuk hapën konkursat. Pse s'hapën konkursat? Dihet nëse kur mbrihet mosha pensionimit, ditëlindja e 65 është edhe njëkohësisht është edhe koha, dita kur bëhet ndërprerja e marrëdhënies së punës dhe profesori ose arsimtari, ose arsimtarja shkon në pension. Është me datë e caktuar. Po pse nuk, pse paraprakisht nuk hapen konkurset në mënyrë që të vazhdojmë në mënyrë kontinuale, mos të mesin nxënësat e klasës 2 ose 3 me mujë me prit ose me ardhë me eksperimente, me rekomandime. Pse nuk bëhet planifikimi me kohë i këtyre konkursit? Pikërisht, kemi shumë raste ku punëtorët arsimor kalojnë në pension edhe prapë angazhohet punëtorit me rekomandim. Po, drejtorët e shkollave kanë të drejtë mos me pranu këtë rekomandim. Unë nuk e di ndonjë drejtar në komunën e Ferizajt që e ka refuzuar ndonjë rekomandim, sepse ai punëtor do duhet të vinte përmes konkursit, përmes procedurave të konkursit. E ka shumë raste, rasti pensionimeve do duhet i përgatiste shumë më herët konkurset, do duhet shpalleshin shumë më herët konkurset. Unë arsyetoj rekomandimet vetëm në raste kur ndonjë person, ndonjë pensionant vdes ose është i sëmur dhe duhet të angazhohet me urgjencë. Mirë, po në rastet kur den pension dhe t'i angazhon punëtor me rekomandim. Edhe ky rekomandim i tyre zgjat shumë, zgjat 4 vite ka pasur raste, derisa për personi i caktuar e ka përfunduar fakultetin, edhe mandej është shpallë konkursi edhe është ditë paraprakisht se kush ka me u angazhu në lëndën e caktuar. Do të thonë, këtu është një dështim i sistemit mbikëqyrës, se realisht nuk do të duhej që dikush që nuk i plotëson kriteret profesionale të jepte mësim tek fëmijët, apo jo? Jo, ka shumë raste, përveç që kriterët, do të thonë, ka mësim dhënë që japin lëndë që nuk janë të profilit adekuat. E kjo është shumë shqetësuese. Mendoj që është koha e fundit ne duhet të reflektojmë, sepse pasojat po i shumë i tek nxënësit. Si mund të përmirësohet raporti i PISA-s ndryshe? A mendoni se duhet bëhet një ilustrim apo një verifikim i krejt sistemit? Unë mendoj që duhet bëhet një skanim i gjendjes ta dim se sa punëtor arsimor në komunën e Ferizajt janë të padiplomuar, sa punëtor arsimor nuk janë profilit adekuat, pra është kompetencë e drejtorisë të arsimit, mirë po ata po heshtin. Nëse keni kështu, nëse marrim të analizojmë çështjen e sektorëve, të sektorit publik, në sektorëve, ku janë shkeljet më të mëdha? Ku do të mund të identifikoni, është arsimi, është shëndetësia, shërbimet publike, është sektori i administratës? Përveç këtyre
do me thonë gjatë diskutimit cilat i cekëm, kisha dasht me cek po ashtu edhe pjesën që edhe në komunat kur po ndronë pushteti, vrehet gjatë tullumtimit tonë që po e bojmë, vrehet që njëna pe pozitave me të atakume në gjatë ndrimit pushtetit është nëzyra e prokurimit. Zakonisht kemi raste, për shembull kemi komunën e Mitrovicës Jugut, njërin edhe komunën e Shtimës, që kanë emru drejtor të prokurimit, mirë për cilët nuk janë të certifikum. Edhe pse kanë, dhe më thonë, zyrtar udhëhec që i dhëheqin ato procedura, mirë për nuk janë drejtor të cilët i kanë emru, politik cilët janë, nuk janë të certifikum nga Komisioni Regulator për Prokurimin Publik. Këto është te për shqetësuse për arsye se janë procedura shumë detajiste, shumë të rëndësishme dhe një person cilë të mëron, ose disa personat cilë të mëron e që nuk e din këtë pun do t'i shkaktonin shumë dëmë komunës së tyre ose Mitrovicës. Në sistemet e prokurimit në përbot, sistemi i prokurimit është sistem profesional, pra janë profesionistë angazhumë. A është mungesë e ligjit tek ne, apo cilat janë arsyet që nuk e kemi një sistem prokurimi të konstant, profesional, që kryen punë, shërbime profesionale, natyrisht sa më transparente mund që më është, çështja e ndoshta parandalimit të korruptimit mund që më, cilë është problemi? Ligji për prokurimin publik rregullon shumë mirë këtë procesin e prokurimeve në përkomunat. Kryesisht edhe pse jo në është ta qaq mënyrë direkt ose para publikot, mirë po zakonisht zyrtarët e prokurimit edhe ato që janë ankohen për ndikimet politike në cilët janë ata. Nëse një zyrtar ose zyra prokurimit lihet të punohet vetëm me ligjen e prokurimit publik, atëherë do të kishte shumë pak probleme se sa tash kur ka ndikime politike mbi këtë zyrë. Unë kështë dosh në ndërlijet e djelit, mësi që përmenë prokurimi publik. Komuna e Ferizajt vetëm gjatë mandatit kaluar ka posë ndërimit të shpeshta të shefit të prokurimit. Absurditeti më i madhë është këto që komuna ka angazhu punëtor prej komunave të tjera, zyra prokurimit, e në komunën e Ferizajt ka të certifikuar për shef të prokurimit. Ta shpytja për kryetorin është pse të ndërimi ka shpeshta, a këta njerëz nuk po janë të përshtatëshëm, se këpse kemi po shumë kontrata që kanë qenë me negociem në kushte normale e arsuetoj gjatë pandemis, mirë po kanë shkuar kontrata vetëm me një operator e që është në kundërshtim me ligjin. Dërsa tash fundi prap kemi edhe një shef të rrit i cili është e muve që zvjen nga komuna e Ferizaj, vjen nga një komun tjetër. A shenjë e mungesë të reagimit të publikut edhe shoqërisë civile në padrejtësitë që po evidentohen gjatë punësimeve paligjshme, apo shfaqen qytetarët frikë që i raportojnë padrejtësitë e sistemit ndaj tyre edhe ndaj palëve të rejta? Gjithë. Mos raportimin e problemeve ose parregullësive ndryshme ose në fazën e rrutimit të sektorin publik ose në një problematik tjetër, e ndërlidhi me atë pjesën që qytetarët frigohen, letemi, për ndonjë hakmarri ose diçka e tillë në proceset e ardhshme, në cilët ata mund t'jenë pjesë e tyre. Po ashtu, unë letemi motivoj ose i shtyë që gjitha problemet ose gjitha ku ata e shohin, gjitha problemet ku ata shohin që është bëhe pa drejtë, ti i publikojnë për arsye se në këtë forme dhe do të bëhet evidentimi dhe do të bëhet sanimi ati problemet. Zotin Rëgjepi, a keni ndonjë iniciativë ju në kuvend që këtë qështje të adresoni, qështje me padrejtësive në punësim, ndonjë rezolut, apo ndonjë thirje, apo ndonjë emocion që do të bëni në kuvend, lidhër me këtë qështje, me qënëse është evidente se kemi pas raportime edhe në pytësorin që kemi bërë, kemi pas raporte ku lirona e publikun rrasin e tyre, po kemi pas rraste anonime ku njerës thonë që është një mësus në atje një pozicion në Komoglova, po dikun ku nuk është hapë konkursi e përshka këse
po presin se kanë një kandidat me rekomandim. A është kjo çështje që duhet adresohet edhe në kuvendin komunal? Në vazhdimsi edhe gjatë mandatit kaluar, po edhe në këtë mandat so, kemi filluar, ne kemi ngritur këto shqetësime, kemi bën shpeshherë pyetje publike ndaj drejtorëve, por fatkeqësisht drejtorët nuk morën pjesë në seancë të kuvendit, edhe kryetari, kryeshi i kuvendit është shumë i papërgjegjshëm, ne shpeshherë tentojmë që të marrim përgjigje nga kryetari i komunës që është në dieni ai që po ndodhin këto padrejtësi ndaj njerëzve mirë, po ai në kuvend nuk vjen fare, vetëm kur e ka domthonë me ligj që patjetër të merr pjesë në seancë kur bëhet raportimi i punës, edhe kur është votimi i buxhetit, drejtorët mos them asnjëherë, por shumë pak na kanë dhënë përgjigje në këtë drejtim. Ne kemi kërkuar vazhdimisht në seancat e kuvendit komunal, mirë po përgjigje atyre asnjëherë nuk ka qenë ajo cilën ne e kemi kërkuar. Jemi gati në përfundim të këtij debati, deshëm edhe të me rekomandimet e juja. Çka ju rekomandoni ju qytetarëve, vetëm që të minimizohet ose që të pushojnë këto padrejsi në sistemin publik? Që ju rekomandoni, çka kërkoni prej tyne, çka i dosh ata që të kërkojnë nga institucionet? Po, e tham na gjatë debatit të në kërkoj publikisht ju bëj ftesë që ato padrejtësit që u bëhen në për konkurse publike të reagojnë qoftë edhe përmes organizatave qeveritare, po edhe përmes antarëve të kuvendit komunal, se ne do t'i bëjmë publike ankesat e tyre, dim që ata friksohen për shkak që do të penalizohen në për konkurset e arshme. Unë besoj që vedia do të ngritet edhe më lartë në nivelin që ne pretendojmë, dhe që ata të komunat i trajtojt barabart me aplikantët e tjerë. Unë do të me jam njëtit me demet me zotin Recepi. Do me thonë, nuk ka nevoj me pas friksim prej qytetarëve, gjdo problematikë cilin ata e kanë, ose gjdo konkurs ku ata e shohen që janë pa barabartë, ose ju është bërë e pa drejtë, atëherë ne ta publikojnë ose në rrjetet sociale, ose në media, ose në shoqëri civile në cila gjendën Ferizaj, ajo, ose në gjitha komunat, edhe në këtë formë edhe diskursi publik fillon diskutohet për këtë temë, edhe të besoj që do të ketë zgjidhje ose ndoshta jo shumë nga presioni publik, nëse jo nga ligji. Nëse jo nga ligji, atëherë nga presioni publik. Të nderuar teleshikues, ishte tëra kjo për sonte. Në studio me ne ishin Amir Recepi, këshilltar në Kuvendin Komunal të Ferizaj nga Lëvizja Vendosja, dhe Diell Haxhi Musa, monitorues nga organizata joqeveritare IMPO. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen në studio. Natën e mirë.